Postulati, thonë asnjëherë mos i nënçmo raportet ndërnjerëzore, qoftë edhe në politikë. Ndërkohë që te Grenelli, Grenelli ka ditur momente të osciloj komplet, t'ja fus kot komplet në raport me Serbi, në raport me Serbi. Na ka duk ne, jo, kushtim, lutem, pa tash nëse debatojmë, ma lejoni fjali. Unë e kum qenë prej atyne që kum thonë që ky njeri për Grenellin ma mirë mos me fol. Po pra. Se na mund qoftë. Çdo fjali e tina, rritje prej 5 deri në 10% Vetëvendosjes. Unë e kum thonë këto, edhe vazhdoj të jonë. Çdo fjali e tij 0.5, e ka thonë shumë fjali. Politika nuk funksionon me emocionet tona, që shkanim na. Krejt dolin e shajnë qatë zotnin Grenell, që ka marrë medalje prej Serbisë. Kërkush nuk del me thonë që ka marrë medalje edhe prej Republikës tonë. Jo, e thonë. Jo, nuk pe thojnë kush. Po, e themi ne, ato është e vërtet që ka marrë. Ato pe fshin, po me stigmatizu Grenellin, po e fshin. Grenelli është e vërtet që pushtet klasik, nuk ka pushtet madh klasik të administratë, ato, por ka, por ka lidhje Ka ndikim. O duhet ta o muj. Ka ndikim. Mirë, a është mirë? A vini ju me duhet ta një herë? Unë jo. A është mirë që s'ka, se s'e ka ndikimin që kishte më herët apo jo? Me fal, ndikimin e politik, ndikimin politik mund të mund të rikthehet.